Koreja Veriut ka lëshuar dy raketa balistike me rrezë të shkurtër veprimi në detet e brigjeve lindore në orët e para të mëngjesit, duke shkelur kështu rezolutën e Organizatës së Kombeve të Bashkuara kundër përdorimit të teknologjisë së raketave balistike nga ana e vendit komunist të izoluar. Lëshimi i tyre erdhi disa ditë përpara vizitës së programuar të presidentit kinez Xi Jinping në Korenë e Jugut. Kina është bamirësi kryesor i Koreas së Veriut, një vend që është goditur gjithashtu edhe nga sanksione për kryerjen e testimeve bërthamore. Rebelët pro-rus në Ukrainë kanë liruar 4 vëzhgues europian që mbaheshin prej një muaji. 4 vëzhguesit nga Organizata për Sigurinë dhe Bashkëpunimin në Europë u liruan një muaj pasi u ndaluan në Luhansk. Bashkimi Europian kërkon nga separatistët dhe përkrahësit e tyre në Mos të ndërmarrin hapa për të qetësuar krizën në Ukrainën lindore, përndryshe do të përballen me sanksione shtesë. Më shumë se 100 persona gjenden ende të bllokuar në ndërtesën e shembur të jugut të Indis. Të paktën 9 persona kanë humbur jetën dhe shumë të tjerë janë lënduar, kur ndërtesa 12 kaçe u rrëzua në Chennai si pasojë e shiut të madh.